Kam di kujt do mrapa dhe kja ma marrë kështu. Që sa i gjë? E kisha këtu. Kisha dorëzuar. Dorëzuar. Ah, shyqyr. Mbas gjumit nuk i ke pas më, syzën. Kur je çu nga gjumi, ke qenë tek u ulëm këtu te që kishe parë ëndrrën, të rërë, pa syze ke qenë. Para gjumit ke qenë me syze. Para gjumit ke qenë këtu, që bëm atë bisedën me... Me të aty ke pas syze. Mbahet mend? Jo për gjithë se janë një kështu, po janë jo, të lehta. Këtu kur kemi pas bisedën që ikëm, se po ikim gjithë nëpër gjumë, i ke pas syzet ku. Edhe unë i kam humbë një palë syze këtu. Çdo ditë më kujtohen. Unë kur gjej gjëra për shembull në një syze në një gjë, unë i marr i lej si ose për tavolinë ose në një vend të dukshëm. Ato syzet janë zhduk. Po do i gjej unë ato. Ja shohësh në njëri kur t'i takosh. Po do të kur dalin ato do i vënë ato. Kur dalin këtu? I qenë plazh. O vis, kisha lënë një palë syze këtu më burë. Amika, si ke një? Ke fjetë? Nuk e di. Unë mbaj mend që i kam lënë këtu ke çokollata. Po pra, edhe unë i kam marrë dhe i kam vënë aty, domethënë, ishin këtu, i kam vënë këtu. Se tash do t'i harroj. Sa preokuponi për syzet e Ilirit, ose kur ça u bë? Urdhëro? Sa preokuponi për syzet e Ilirit. Edhe po të ishin syzet e tua, do isha preokupuar në të njëjtën mënyrë. Se besoj se do bëje kështu po hajde. Ti e ke humbur atë ato felpën tënde? Të bukur që e kishe me kështu me po. pistakio. Po. Do dish ku është? Ku? Se jam preokup jam merakosur unë, meqë e ke fjalën për preokupime. Ku është? Po, s'ta them tani, meqë e the atë fjalë. Mos e thuaj. Atë felpën e bukur që të shkon shumë. Ku e ka atë? Jam merakosur, jam preokuposur, si thotë. Jo, të gjejmë nëse Jam shqetësuar. Private të personale. E pra, po i bëj një gjë analoge, se thotë sa po preokupoheni. Pse unë që preokupohem për bluzën tënde që jam? Po ti po të ishe preokupuar. Servili jot jam unë. Jam servili jot unë që që për që merakosem. Vetë këtu vjen sot e lirit. Po mirë, për bluzën tënde s'po s'po ta them pra ku është. Po as ti s'preokupohesh, e di këtë gjë. Ë? E di që s'do të preokupohet njeri. Prandaj e di ku është. Ç'a di? Ku është? S'e di kush? S'e di kush? Unë e di ku është. Ku? Po s'jam servili jot, prandaj nuk ta them. Kështu është muhabeti që bën ti. Jemi deri këtu? Hajt, natën e mirë. Apo du 5 veta po kërkojnë syzet e tua. Çaj e atë me zinxhir. Kam. Çfarë budalli. Po mirë, ma një dy cigare për 1000 lekë. O, zot. Ke shumë i keq. Une. Okej. Fuqoli. Bollen. Synin. Synin tjetër. Faqen. Faqen tjetër. Veshin. Veshin. S'ki nevojë m'u çu. Veshin. No, po. Jo, jo. Veshin. Veshin tjetër. Makin. Makin tjetër. E ba! Kaps. Makin tjetër. Hunën. A, jo, hunën s'bën, a? Hunën. Mjekrën. No, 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 bo, no. Si lumenj nëpër rrugë. Këtu i kisha lënë, këtu. Ore, jeni në vete apo s'jeni në vete? Kush i lag? A të kujtohet kush i lag, kush duhet me i lag arat? Arat? S'e di. Ti që ki dalë të ditë? I laj unë po të duhen, s'ka problem. Mm, më nuk ka puna aty, po. Se më duket se s'i kanë la. I laj unë, i laj, i laj unë. Më do t'jetë dikush o burrë. Jo më laj unë që. Se kjo s'është ka në një pisllëk se ka qenë shi. O Viz. O Viz. Kujtohet kush, kush e ka detyrën me i lag arat? Ah, okej. Këtë pjesën e lagë, do të thotë nga pishët edhe si bi, këtë kne, ky krah. Po. Që krahu tjetër do zgjat do vetëm Gresa këto. Ah, okej. Ma e dervon marrë Gjino, a? Hmm? Marrë mbrëm? Mrama, najtë e dervon, a najtë dervon. S'e di. Sa ishte ora? 2, 3, 4. Jo, jo, ka qenë para orës 3, kur kam qenë në dhomë, ka, apo ka qenë, jo, jo, jo. Mëngjes. Mëngjes, kishte qenë në mbyll drita, ka qenë pas orës 3. Koka i zbut, më vlla. Pastaj kishte shkuar te Iliri. Te Iliri kishte lëshu dorën fare. Ilir, hajde se Sara ra nga banja, edhe më duket ka thyer këmbën, edhe i është çarë këmba, se ça i kishte thënë. Thyer dhe është çarë, po, gjithashtu edhe me koka. Iliri, që kur dëgjoi një bum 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 bum, aty hapë krevat. Motra. Ta shikoj një çikë vraj, hajde. E pren kushët e lalit vetë. Edhe, edhe, që hap, hap ato. E di që kum po ashtu këtë natën. Aty pra kanë qenë, aty kanë qenë. Edhe, aty është shpegë kështë edhe. Veç me pas hudhës ose thy qëllimisht. Jo, me. Si bojnë këto gjeste. Ç'punë kanë syzet këtu, bre? Nuk futen syzet këtu, o Adi. Syzet... Po i fusin gjinë, o dhe shka s'po fuqet. Kur gjendet leje në tavolinë, se nuk janë rroba. Mjesi. Sa mirë që kemi zgju. Se di ide. Vaj. Do t'i pys. Syze të zeza, a? Po pra, janë kështu si Ray-Ban. Më si keni pa i pa syze të zeza. Atë si ecën, ecja është fizike. A e do që ecën ashtu? Shë? A ta pikit kafen këtë që dhash, tamam, me me ty sot, ta lej, prenotoj apo si kjo? Për ato, për ato. Sot je me mua. Ndjen kënaqësi ti kur e bën këtë punë? Ha? Apo e ke për format? E kam Ti e thon vetë që këtu s'ka lek. Antistres. Me përdor tjerët për antistres ti. Gjeni lodër një, janë ato dy goglat që i mban dorë kështu për antistres, ka kështu që Me të që na gjendën. SpongeBob, amro, po kërko, kë produksioni. Ti ke kërku këto banorët e ri për për Ke vetëm njerëzit. Për ne për te e kanë hyrë këto? Nëse kanë hyrë për formatin. Jo, jo. Nëse thirr për antistres. Ka hyrë për mua. Sidomos njëri. Që është fiks vetëm për antistres. Ja shpik lodra me sa, s'ke pse lu me robt. Kena shpik lodra, kena shpik gjëna tjera. S'kam pra, vetëm këto kam. Këto që na gjendën. Ja, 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 ashtu se. Teket me, mund t'i teket me lujt në njonit, mas taj edhe... Ka lujt? Me ty? Really? Unë jam dakord të lapim... Kanë tentuar. Por të lapim për të përmisu këtë marrëdhënien të mrena. Të ka njëri tjetër, qi pa më kujdes, këtë ma kujdes, këtë ma kujdes, atë se sa me... Se sa me bo gropë, edhe me bo loqe thjesht për hir të zhurmës, se ashtu Unë s'po vim për hir të zhurmës. Unë e bëj gjithmonë këtu. Ja, më të dhe sysh. Kujto se e pëlqe kush? Kujto se është dakord kush? Ti mund të thush që dhe lloj gjëje, si, po puna është a ka sens ajo që thu? Po sens ka se është e dukshme. Në bazë këndvështrimit tatë. Mm. Po bota ka shumë këndvështrime. Po mirë, unë s'jam kundra, ti mund ta shohësh si supermodel. Do më thonë, ti vazhdon e i bën këto gjëra derisa marrësh kundërpërgjigje pastaj? Po mos me të pëlqy kundërpërgjigja aty. Po e kam marrë kundërpërgjigjen. Jo, jo, s'ke po, marrë gati, me që të kërku. Ti si e kërkon gati. E morë nisë me përgjigje. Ja, e kam marrë. Ja, ja, me nënë ti. Prapë është shef ti, prapë e bën me parametrat e tuj, çdo gjë. Parametrat e gjithëve. Kam marrë, kam marrë. Mirë. Mos më thuj që s'thash, se moral s'të bëj. Kaq deri këtu e kam. Mos më thuj që s'thash. Prap kafe tjerë? Jo, s'kam pi kafe. Ishe kose. Ah. A thu na del ai orizi neve për një, një pako e gjysë? Na del mos s'na del? Për shumë veta? Kemi bërë nga pap. Ka pap, si ai? Të në gjetë, mo, ose dy të në bësh për darkë? Për drekë? Po ta bëj për drekë, që se në darkë i merr uria, masanej edhe o prime, e s'ha mo po. njeri e ngecin në prime, nuk na bëjnë debat, i le bateria, pa të hallkom. Shiko. Se jam... Jam unë këtu, por jo. Ti rrafshë, po, do ta kemi orkestër, jo vetëm i vegël tek, jo vetëm i klarinet, ta, ta bëjmë orkestër është ideja. Unë jam tuban, nuk jam klarinet. Tuban. Po i çikë si... E rëndë, jo, e rëndë. Jo, nuk je e rëndë. E rëndë ti je si pozicionim, po i çikë... Na anon nga klarineta. E rëndë. Se unë jam përgatit këtë radhë, thash t'ju përgatis juve që do folni që të folni, të folni fort. Më thënë, t'ju nis për debat, t'ju jap me hongër. Që të flasësh. Jam përgatit me tapa veshësh. Se për të folë e di që s'të vlej kush. Qartë. Po me m'lonë unë fol. Me m'lonë kush. Po. Po duhet me m'lonë i çikë, dhe më thënë. Nëse ke fol të dy herë. Po kështu me, me duar me kom, tu na lu kështu, tu na lu, tu majt, maj çikë atë sa të folune, maj ti mu kom, ti, është s'folet, se s'di ça thon. Por ne s'dim ça themi nëse ka dy faktorë ku flasim, duhet ta thonë shpejt, se vërdhoj tjetri, duhet të thonë dhe fort, kështu s'merret vesh, bërtasim kot, bërtasim kot, si në du morë vesh. Apo, që do më morë vesh? Kush ka pa hajë? Unë bërtas vetëm kur bërtasin, që dëgjohet. Në për mua, kishim folë kështu si po flasëm edhe jemi në rregull. Kur dëgjoj një... Pse, e pëlqe këtë, ë? Hë? E pëlqe këtë, ë? Normal se të qetëson trurin. Pa di pse? Pa di pse në kjo? Hm. Se nuk o të ndërhyj njeri tjetër për që mu ke neve. Me keqe je. Jemi vetëm ne të bo muhabet. Me ato, me aq sa na jepet, me aq sa kena. E kuptoj, por edhe sikur të ndërhynte dikush. Edhe sikur ai dikush do ishte i nderum, i respektum. Super njeri. Zotni. Të keqe lali. Edhe sikur të ndërhynte dikush. Dhe a dinim për nder bile, se ai do të merrte nga koha dhe energjia vet. Me na e dhënë neve. Po prit more, lër ta mbaroj. A, se ke mbaroj, Edhe sikur të ndërhynte dikush, me tonalitetet që ne po flasim, dhe personi tjetër do merrte këtë lloj qasje dhe do fliste kështu. Gjithë Se e shikon që është tempi i ulët. Të rujtë zoti me të me që ke, s'di që me thonë më ma tepër. Zoti të rujtë. A jemi në rregull bashkë? Gjithmonë, unë e për ty. Për ty po e them një llaf, se unë rregull jam, e ti me mu, e gjithë me mu janë super në rregull dhe unë me gjithë. Jemi të gjithë në rregull këtu? Mundohem me marrë vesh, po s'i marr vesh, ja u çova sot për shembull, pika mjesit, ishin tu gërthit, tu fol me gishta në vesh. Më kë, kush po gërhiste? Gërhiste, gërthiste. Tu gërthit. Edhe, ju ishin gjenë gjumë. Me ne këtu, më kapi çikë si, që kur isha në krevat, si rrafje të shpeshta zemre, se mjes qatë robi, amen. Po. Jo, zoni, okej, okay, rregull, ça me bo? Një të marrë çizmet, një të shku, tu fol me ato shokët e mi atje. Ata dëgjojnë? Mirëmjes, jo, s'është gjëra, si thash, i thash mirëmjes, besoj që ma kanë kthy. Lëvizën kokën. Shku ca barishte, deri sa erdhën gjithë, edhe ato të kishin shku me, me bo vrap. Jona ishte po, po, po gërthiste, shoka ato në zonit, a për qefa, për s'e di, ashtu të veta. E gjej robi zgjidhje, domethënë, mund t'isha përplas, mund t'isha zi, po ça? I thash, lutem, uleni çik zonin se jeni nalt. Kaq. Që do thush, Po ke ndonjë këtu që nuk e duron dot fare? S'e duroj? Mm. Që mezi po pret që t'iki. Ja, mezi po pret që t'iki, ja, do ikin kur e kanë risk. Po më pra, po, dëshirë jote, jo, them unë. Ka më pak të pëlqyer, jo se... Po, kush janë? Po, ato i di partia me kohë. Do të më thonë me emër. Do të më thonë me emër. Po. Pse? Se kam qef, pra. Pse s'ke informacion ti për këtë pistë? Jo, unë dua ta dëgjoj nga ty. Dhe ça bën ti më se me informacionin që marr nga unë? I merr e palos te xhepi. Apo thua edhe, ja, i është dhe vizi votë kundra. Ja, ja. Po ça? Po thjesht e fus te xhepi pra. Nuk kam persona që s'pëlqej. Unë kam sjellje të disa personave që nuk i pëlqej. Siç dikush ka dhe sjellje të mia që nuk i pëlqej, ose mendime të mia po që jo, s'i po pëlqej. Në total nuk kam, në total, jo, në total jo, në total. Nuk kam në një total, se gjithsecili ka anë të mira dhe të këqija. Po më mësuaj, çfarë të pëlqen ty për shembull? Do them ca njerëz që mendoj që s'i pëlqen. Edhe më thuash çfarë të pëlqen. Mirë? Do mundohem, po nuk jam i detyruar me t'u përgjigj. Ah, tani, për sa kohë keni ardhur te ky emision? Se që kanë emisionin, me që ky emisionin me push në ballë? Si quhet ky? Që zgjohen njerëzit. Emisioni me patllake në kres. Kështu i bi? Emision mëngjesi që të zgjohesh. Ajo është. Ti që të ta bën tani, mallin tënd, mallin tim, kilometër kthim. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, ditë e bukur kaltëron kjo.